Vraçari konsiderohet si një nga zonat ku banojnë familje intelektuale, aristokrate e të pasura, ku ndodhen edhe institucionet rëndësishme, natyrisht edhe siguria është më e lartë. Po ja që sot një 14 vjeçar ka nxjerrë armën në shkollën Vladislav Rimbrinkar, ku ka vrarë 8 fëmijë dhe një roje sigurie. Djali ka hyrë në orën e historisë dhe ka nisur të qëllojë ndaj nxënësve, ku njëri ishte ngritur në dërrasë të zezë. Tragjedia ka ndodhur në orën 8:40, vetëm 5 minuta para se të mbaronte ora e parë e mësimit. Policia ka arrestuar djalin që armën e kishte marrë në shtëpi pasi e mbante jati. Ishte arma e babait të tij që e kishte me leje nga qeveria Aleksandar Vučićit, e cila e ka këtë zonë si bastion politik. Ish kryetari i mini-bashkisë së Vraçarit, Branimir Kuzmanović, ka reaguar shumë ashpër për tragjedinë. Kemi shkuar shumë larg, vëllezër e motra. E urreja kur të moshuarit thoshin në kohën time nuk ndodhin gjëra të tilla, por tani u jap të drejtë, shkruan ai në një postim që e bën të ditur gazeta e Beogradit Danas. Vladislav Rimbikar është shkollë elitare në Beograd, si për shembull e ditur Hami apo shkolla Kosova në Tiranë, ku ka fëmijë prindërisht të kamur, bankier, oficer policie në punës shteti. Ndaj kryetari i mini-bashkisë ka shtuar, agresioni, dhuna dhe frika nuk janë gjë tjetër veç se një fotografi e shoqërisë serbe. E tepruam, vëllezër e motra. Igor Juric, një psikolog i njohur dhe drejtori qendrës për fëmijët e abuzuar, shkon edhe më tej në shkaqet e kësaj tragjedie. Kjo është pasojë e asaj që ne të rriturit kemi bërë dhe nuk kemi bërë në kohën që kemi lënë pas. Ngushëllimet më të sinqerta për familjet e viktimave ka shkruar Juric në postimin që e bën të ditur gazeta Danas. Vraçari është një nga 3 komunat që përbëjnë zonën qendrore të Beogradit së bashku me Savski, Venac dhe Starigrad, qytetin e vjetër. Është një zonë e pasur që ka dhe çmimet më të shtrenjta të pasurive të paluajtshme brenda Beogradit dhe ka përqindjen më të lartë të banorëve të arsimuar universitar në krahasim me të gjitha komunat e tjera serbe. Një nga monumentet më të famshme në Beograd, tempulli i Shën Savës, ndodhet në Vraçar. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.